Mirëmbrëma, unë jam Leo, historia ime fillon dhe mbaron në emrin mami. Shumë gjarje që do të rëfej janë nga kujtesa e saj. Kur linda unë në koridoret e spitalit, për flitej nëse do të jetoja në këtë bot apo jo. Mami thot që unë jam hero, sepse që kur linda, fitova betejën në jetën. Si pas asaj, i bie që unë jam heroj më i vogël në bot. Në datë 27, i shtati, 2008, ora 11, unë Leo, heroj që nuk baj mend, asgjë nga ceremonia e çmimit. Sa po linda, unë nuk reagoja. Një mjek propozoj që të më bëni një gjilpër dhe të jepni në fund jetës time, pa dhjenin e mamit. Por gjyshi im dhe babi refuzuan. Mjekët mendonin se si që erdha, aq shpejt edhe do shkoja. Por ja që ata nuk e menduan se unë isha i destinuar për këtë jetë. Ishte e djelë. Ishte e djelë, mua më quan në katin e tretë, mami një katë poshmeje, më ndan nga ajo dhe më silnin qumshtin me shiring. Ndërsa mami nuk më kishte parë, akoma, pas tre ditësh në orën 2 të natës, ajo hynë dhomën time. Nuk më njihte krahason numrin e saj me numrin tim, në kyçin e dorës. Ishte 207. Unë nuk e mbaj mend sigurisht, por mami e shqetësuar, afrohet tek inkubatori dhe më përgëdheli dorën me gishtin e saj. Unë ja shtrëngova fort, nuk ja lëshoja. Mami thot që ja shtrëngoja fort e më fort, ajo thot që unë i dhash të kuptoj, se unë jam i fort, dhe do të qëndroj gjithmon me të. Vrapoj në për koridore, kërkoj doktorët, gjyshin, dhe ju dha lajmin që unë jam mirë. Unë jam i fort, erdha për të qëndruar, jo për të ikur, i kam i natë frikat sakët, dhe unë nuk kam lindur për të qëni tilë. Fitova betejën e parë me jetën, por rrugëtimi më pas më solli sfidat e reja. Që ditën që unë kam lindur, deri në moshën 8 vjeç, kam qenë i rrethuar nga alçia. Kam pasur dhimbje, kishte raste që edhe nxihesha nga dhimbja, por nuk qaja kur. E vetmja gjë që mbaj mend nga vogëlia, nuk ja këngët, janë sirenat e ambulancave që më transportonin. Deri më sot, unë kam bërë 14 operacione, më i vështiri ka zgjatur 13 orë, ndërsa unë jam 12 vjeç. Jeni kureshtar pse kaq operacione? Vendos një shtiza në të dyja këmbët, pastaj plaka metalike, operacion për heqje vidash, drejtimi shputave, e të tjerë, e të tjerë. Unë në trupin tim kam bërë më shumë riparime se sa një makinë 12 vjeçare. Dhe deri në moshën, 8 vjeç, unë kam qenë i rrethuar nga alçia. Familja shiti toka në Korçë, morën kredi, shpenzuan kursimet, ndërsa operacione 6 ishte më i vështiri, kushtonte 20.000 euro. Këtu jeta ime ndryshoj, unë busha me plot miqë, mikja ime, Albina Gjergji, hapi fushat, shqiptar nga gjithë bota, që duronin nga 5 deri në 1.000 euro. Operacioni ishte i vështirë, njerëzit po mblidheshin më shumë, ndërsa unë do të luftoja për vete, por dhe për shpresën që më jepnin miqë. Njoha Bethë Skallakun, Gjen Silën, Aurela Gaçen, që më jepnin kurajo. Kur po futesha në operacion, i thash mamit, mami, ri këtu tek dera, më prit kur të kthehem, ky operacion i 6, zjati plot 13 orë. Një qast më pushoj zemra, i ka ga kjo jetë për disa minuta. Doktorët vrapuan, më zhveshen dhe më goditën me plakat e elektroshokut. U përpoqën të më rikthej në jetë dhe tre herë dështuan. Mami te koka e krevatit, lutej për një prov tjetër.
Më goditën derën e katërt dhe në atë çast, mami, doktorët dhe një minjerës që më mbështesnin e fituan betejën. Unë u riktheva sërish në jetë, bashkë me ta e fitova dhe unë. Shumë njerëz thonë se unë jam i qeshur, por do ju tregoj një sekret. Atë natë tek dhoma në katë tretë, mami më përgëdhelte me fjalet, o dritë, o gjellë, besoj këtë dritë në fytyrë, e kam falë mami tim. Nuk e kam humbur as njerë buzi qeshjen, as dhe në momentet kur të gjithë përref meje i shikoja duke qarë. E dini përse, sepse unë e dua shumë jetën, ëndrat e mia të cilat do të realizohen një nga një të gjitha. Shpesh prekem nga mami e cila qanë kur unë nuk jam mirë, dhe për lotër për sëri kur unë jam i gëzuar. Mami, ti e forca ime, heroina ime, shenëtoria që ka luftuar, aq shumë për shëndetin tim. Dhe ti tani ke zgjedhur babin të më shoqëroj, vetëm e vetëm që unë mos ndikohem nga emocionet e tua. Ndaj dua t'ju them sot të gjithë prindërve, që ashtu si që ju dëshironi të na shikoni neve të lumtur, ashtu duam dhe ne që shikojm juve të buzëqeshur. Ah, se arova, kujdes me mamin tim, me kaq shumë erë që ulen gre karocën, s'ka burr që e mund kraun. Faleminderit.